Përshëndes për zemërsisht të ndryuar shikues të Art Motion dhe Klan Kosova. Mirë se vini në derbin e parë pas më tepërse një viti. Dëgjohet atmosfera e tifozëve të zgjatur, e intelektualëve. Kujtojmë që derbit e kaluar në gjatë derbit kundër Dritës në Superligë dhe kjo është seria më e gjatë pa fitore ndonjëherë. A do ta ndalë sot mbi të dëshirën, ja atmosferë më të vërtet festive e bukur. Erdal Xhasella, gjyqtari kryesor i cili do ndajë drejtësinë për herë të parë në karrierë në derbin e Gjilanit. Ora 15, saksisht për të filluar derbi Drita Gjilani. Ashtu që e plen baftiu gjuan. Ja ku vjen goditja e parë Dritës në këtë ndeshje në minutën e 34. Futbollisti ka në zonë. Silvani Arkën. Ai zero i gjuan, 1-0. Drita është në përsi me golin e këtij njeriu që shënon edhe kundër Prishtinës në derbi javën e kaluar. Edhe sot hap seri në golave Almira Izeraj, i dyti për të në Super League, por shumë i rëndësishëm në një moment tepër të rëndësishëm për Dritën. Ku kishte vështirësi për të krijuar raste. Janë në goditjen e parë brenda kornizave të portës arrin të realizoj Almira Izeraj. Filipian, Drita 1, Gjilani 0. Pasim të disa këshiko, rasti për Gjilanin, goditje, këshiko të shblokuar në momentin vendimtar nga Vitia. Rasti më i mirë për Gjilanin në pjesën e dytë është dhe ky. Shikoni edhe njerë, ndëryrën e Vitia, së dhe nuk patë mundësi, sepse loja po zhvillohet. Sigurisht edhe gjia do të na shfaq pas pak. Tër skuadra Gjilanit ka dalë në sulm. Ja rasti për të realizuar, Basha me këtë goditje, jashtë portës. Momenti, ja këtu, së duket të dyshimt. Të shënën të Basha sigurisht që do të rishikoj kjo rast. Kemi jasharit i rezekshëm ishte e për pak nuk arin të gjuaj me kokë aty Ardit Airi. Rastishe me kokë, Broja është në pozicion të regullt, po ashtu edhe para pashtica, rasti për Dritën që të realizoj golën e dytë, Ardit Airi realizon, besoj që kjo është game over për Gjilanin. Erdhin nga banka rezervë për të realizuar, por edhe asistuesi, po ashtu ishte fantastik. Pra pashtica që ja rregulloi golin Ardit Tahirit. 2-0. Shumë afër Drita që të blindoj fitoren në derbin e 45-a në Moravës në Super League. Shumë pra pashtica ka mundësi të realizoj, pra pashtica që të një, goditja e ti është ndalër nga portieri Placa. Ka fall në sëlm. Pastaj ka prapashtica. Ka një goditje në kokë, duket. Mendim serioz për Vllacën. E Drita vazhdon dominimin në derbin kundër Gjilanit. 2-0 fiton Pastër.